Dorina, mirëmëngjes. Si paraqitet situata në këto orë të para të mëngjesit, sa i përket ruajtjes masave për perandalimin e përhapjes së COVID-19? Në fakt, jemi 2 muaj që nga hapja e transportit urban përse i përket teritorit të Shqipëris dhe duhet theksuar që vazhdimisht Euronews Albania ka bërë disa vëzhgime kryesisht në kryeqytet, ku vjet re pra se masat dhe protokolli i përcaktuar i masave kundër COVID-19 nuk respektohet, qoftë kjo nga qytetarët, por edhe vetë stafi i këtyre shërbimeve. Përsa i përket të mbajtjes së maskave, qytetarët e kanë si detyrim që ta mbajnë ato që në momentin kur po presin pra autobuzin, pra që në stacion, por vjet re pra se një pjesë jo e pakët e qytetarëve nuk e vendosin maskën që në stacionin e autobuzit. Sa i përket hyrjes brenda në autobuz, vjet re pra një mos respektim i ruajtjes së distancës fizike. Kemi autobuz të mbushur kryesisht pra linja Tirana e Re dhe ajo e Kombinatit, janë dy nga linjat në fakt me fluksin më të madh të qytetarëve për shkak se ka dhe lëvizjet më të shpeshta. Megjithatë, ruajtja e distancës vjet re pra se nuk respektohet. Qytetarët ndjehen të shqetësuar sa i përket këtij fakti, duke qenë se autobuzët nuk duhet të përdoren pra të gjitha kapacitetet e tyre, çka e bën edhe të pamundur mos ruajtjen e kësaj distance. Gjithashtu vjet re pra edhe një mos ndërgjegjësim nga ana e vet qytetarëve, ku qytetarët nuk e mbajnë pra maskën qoftë në stacionin e autobusit por edhe brenda në autobus. Kjo në fakt përgjatë këtyre 2 muajve që nga momenti i hapjes së transportit urban është vënë re edhe një rritje e numrit të infektuarve, çka edhe sipas ekspertëve të shëndetësisë ka ardhur pra edhe si pasojë e hapjes së transportit, duke qenë se distanca fizike nuk ruhet. Ajo çka mund të themi që mbetet shqetësuese është se ditën e hënë, nëse pritet edhe hapja e shkollave, mund të kemi edhe një dyndje më të madhe të qytetarëve drejt shërbimit urban, duke qenë se duhet të dërgojnë pra dhe fëmijët në shkolla, dhe kjo mund të cilësojnë pra si një problematik dhe pritet për të parë nëse numri i të prekurve me koronavirus do të shtohet apo jo gjatë ditëve në vijim. Mirë, Dorina, faleminderit për këtë raportim në këtë orë të parë të mëngjesit.